Unë e ma nuk me bë qëtë emision. Se Gresa nuk e ka idenë më të vogël se çka ka me bë. Kështu që duhet me thirrë dhe me thonë. Se është më prit. Alo? Alo. Alo, alo. Alo? Ej, Ku je? që të shtëpia jam vëllai. E qa ke qajo? Ka ke qajo? Se? Ku jo, jo, a, Po jo nuk po më marrë me xhiru vëllai, jam keq të shtëpia po rri. Ani, hajt rriti me fonën në shpi. E shok jam, unë e sonte po dal. Pra po do me dal me shok, e unë me t'prit në shtëpi. Mirë se gjeta, Gres. O, jo, gadro, mu jo. Me bereqet, unë e ti, me bereqet. Si gjithë me bereqet. Qysh je? Mirë, faleminderit. Qysh po kalon? Qe, mirë. Mas pari, faleminderit shumë që pranove ftesën. Është një kënaqësi shumë e madhe dhe një krenari shumë e madhe me u rrit me këngët e tua, me ty me u rrit, edhe në fund me të pas në emision, për mu është një lumturi tepër e madhe. Është për një me nder me të pas ty kolege që të kom pas në serial, Në serial, në sa mirë, po. edhe me të pas edhe shoqe, edhe nuk e harroj kur që në çdo promovim që e kom pas gjithmonë ke ardhë, E vërtet. e kjo ma ka knaqë shumë zemrën edhe kur nuk e kisha refuzu te te e te animo vulla. Vullën personalisht nuk e kom njoft, po e kom një mendim shumë pozitiv për ta dhe me shumë kënaqësi vi apet javën atë. Ta zemrën. Faleminderit Ani shumë. qysh po na moni? Vulla në fakt nuk na ka ardhë, se ai menoj që s'jam të bë në ai farë emisioni. Apo? Kështu që po nuk na ardh, Që po që? s'ka lidhje. Të bisedojmë pak për klipin. Urime mas pari. Tepër i mirë, kënga shumë e mirë, Faleminderit. po du një pyetje me ta bën. Fal. A ju desht shumë mentorit më të lut për klip? E dita. E dita që je. A ju desht më të lut shumë për me bë Jo, klipin? për zotin, Edhe këngën? Jo, për çfarë ti nuk jam qaq e ronën e për bashkëpunim, po normal i kom do sene, po veç ma ka qu këngën edhe si e kom një më ka pëlqy shumë. Shumë më ka pëlqy edhe i kom thonë, okej, nëse i hina, pi hina Po me dhe po e di qa qaj ta ka qu Pi hina shpejt. Jo, s'm ka lu. Jam shumë e S'm lumtur ka që lu. kam merr diçka, qa po të hahet. A pe thirr vullnetin telefon. Ama, veç thuj a Adelina s'erdha? Ismaili jam. Aha. Jo, veç thuj Adelina Ismaili jam edhe Edhe? edhe Mushalja. Po thua. Po. Po zotin. Ama. Qa? Alo? Alo, Vullnet? Adelina Ismaili jam. Adelina Ismaili, tha janë. E ka thirrë Gresa Adelinën, a? Ja, për shkaj. Ish para se me shku. Faleminderit një incident. O, po mirë ja bone. O, sa mirë. Po më jam pak keq. Los, los, besh ta shpinatit. Po zamë jam të pas problemoj me to? Qa ka? Po jam të pas problem se s'po do me bo emisionin, po mik pi emisionit. Po, zemër. Në qejtë ma shkujt jenë që shto. Me shkujt janë të një. Kështë e vërtet! Adelin përveç spotit, qa je të bo? Qa po bën Adelina në... Jam të përgjithësi. punu pak në muzikë. Shuj. Alo? O Gres, me Adelinën një, a? Jo me nënën tonë jam, normal që me Adelinën jam. Ale, shpetën pas të dhe që po vi. A, atë për hajtë mëre. Ja zemër, s'ka. Ani, Nuk anali- ka, po normal që Janë anali. ali në gjysë fjalës. Le ta din pak me këngë Apo punë. thira? A, po normal që i thirë. Që veç kur të vizatohet që ta shto, kime po. Se ja di be one, o, ja di kryt atina. A pi dhojmë buk, a s'pi dhojmë buk? Valla, s'di qa po thute. A ti dhojmë ajo? Qka qysh dush ti? Ti e vendos. Okej, apo presim një album? Pe Adelina? Ma shumë diçka llojit EP. EP, Po. okej. Po besoj që kam e kanë. Albumi është projekt i madh, që tash për mu, në qëtë fazë tjetës kur jam. Po pse bre Adelin që të fazë tjetës? Po, përveç, unë e tregova kanë ndru prioritetet, Gres. Unë, unë vitin e ardhshëm më bohën 40 vjetë, 40 vjetë karierë, parameno. Edhe tash, do sene tjera po më dokën ma interesant. Po, veç, do Një herë më dok interesant me hi me aktru, mandej më dok interesant me bo një emision temin. Po? E, E një me, pse s'më thirre në emision? Hmm? Pse s'më ke thirre në emision kur? Se e konë zonën. Po, e konë... O, mirë mrama. Qa po lyp mëre? Qa po lyp këto? Zamër të të shofe. Ku je? O, jara. Jo marrë, jo marrë. Jo marrë. Qëre kjo? Ani që shë ka... A bën, se di. Po, veç s'ka me, s'ki me hongër. Na këshyrë neve, mos ta Ani, okej, ja marrë këtë atë sjuri. Ku je me ja dilin? Pse bre vull po na lazdrosh bre? Pse bre vull po na lazdrosh bre? O, si kesh të shpia, vallaj, po tani. Pse? A? Mos raj. Kam se Ue. ku ke. Kesh në debat. Eh, Politik, pa lidhje. Prima, Po. po gëzuar zemër. gëzuar. Hajde, inshallah për të mirë. Sa ma pak politik, aman. Jo, mos ja jam moj ik. Jo, jo, ta kemi porosit darkën. A? A ma kemi porosit darkën? Se po më dhimesh. Po Edhe normal Dana. që jam porosit, çe e ki. O, ta o Shumë zemër, merë. prit. Gresa krejt mundët mi bo, veç keq s'din me bo. E di. Të ta garantoj. O, vallaj, Gresin në përime nuk i po ta ma herë, është të veç tash. A? Do shta Po vetëm e di nguc. që ti veç thu, heq më tani. Dhe shta vetëm Po jo, nguc. ti gjithë thu, gjithë thu. Përime, po. Hajde ta bëjmë një gëzuar. Hajde, gëzuar është e Vulle, marrë a po çdo- vrehet që na dyja jena ont? Po, po vrehet. Po vrehet. Hajde, gëzuar. Mirë se na erdhe, Gëzuar, me mirë se gjithë na zemër ka po na bëj gëzuar. Gëzuar, sën. Faj, Gres, për zotin. Fal të koft, hajde. Përime. Tjera herë, kur mo. U Kur të kry. diçka, pranoje. U kryn. Hajde. Kush është tjetër herë? Kallzoj ma tani. Adelin, e urime, konga, shumë e mirë. Faleminderit, shumë ma fenomenal. pëlqej. Po, shumë e mirë. Edhe mu ka pëlqy, valla, rrallë më pëlqejnë masi që dalin, se na i hanë shpirtin dhe sa del, edhe të gërditet, kanga, po kjo më ka pëlqy edhe masi që ka dalë. Po, Kështu edhe që- u dok edhe realizimi shumë i mirë, u dok. Edhe Faleminderit. ti e duk Edhe- tepër bukur për Po, ndryshe. më Po, bre, A po duket Gresi është tu po gati për verë? Se Që kjo konga ke, konga, a? Pak për vera. Diçka po më duket, po Dhe deshe me unë kap menoj që verën. diçka tjetër ka për verë, po s'është tu dash më na e zbulu. Jo, jo, tregova, e kom vitin e ardhshëm 40 vjetorin e karierës, e kena bo ka do aktivitete, mëra për me mujt me festu që atë jubileo, para me no 40 vjet karierë. Jo, 40 vjet. Karrierë. 40 vjet, e vërtet valla. Do më thonë, Ma as e sa ke- kom vjet unë e as ti. Jo, Ma e unë, keqja. asnjë. Do të thonë, kekur ja ka nisë me kënu, e Na na kon, zakonisht. e na kon dikon tjetër, po s'po du me përmend Po emrin. jo, as që aty si na A kon. jo, As që aty si na kon. unë po, unë Jo, si kati jam unë kon jo. tu ba. Unë e Ma e ke- ma e keqja është që kur pi thunoj bashkëpunëtori përshëndetje, vitin e ardhshëm e kom 40 vjetorin e karierës, veç ja nisin me kesh dhe me gjynoj. Gjyna mërë që 40 vjet. Ja, vëlla mi u thonë, jo gjyna esh, bëni jo 40 vjet karrierë ta këqyr me tani. Si ma Ej, si me gjyna. si me punu në minierë. E, sot na kena në, sot nuk tash jam e përgatitur kur gjaki përgatitur nëse. Po, zemër, çka s'kom përgatit? Për me, a? Po, vëlla, qesh, tash, Okej. ta zë, do më ta qu, Ha, ta qu çoma. në WhatsApp. Hajde kallzone. Çama. Prit, Jo, valla ta se qoj unë, unë. unë menova që ti be, po xhiron ai sa tash Gresa veç vet. Se ndaf diçka. Edhe s'është me ardha. Po jo, jo, unë E, desha oj, me ardhë, zemër. tash ta ky debatin. Qesh Se po aty e du ki. me i kap dyja. Hin këqyre. Prit, okej. Unë, A e bën, na. a e bën një të parën, që, Cilën? që është e para asaj, 78-ën, një lën, një vit para se më lind unë. Cilën? A? Po të kujtuos. Po është, ajo në banesë të vogël. Në banesë të vogël, e kemi shumë ngusht. 78-ën është që kjo këngë. A lëshojna? She. Që dhe që shdokësh. O, zot. E. Tetë për e mirë është kjo. Qëre bre. Në fillim vetë Edhe është gjithë kjo. të ka të vallëzu. Ë, 88 78-ën. Faktikisht kjo të koka si kolazh, një është Po. edhe festivali është 87, a çaj far videoklipi është ma vonë. Koka e A ka pasur përzime veç kjo videoklip, a? Po. Okej. Po, lloj videoklipit, qysh, Po, dhe. s'di as qysh i kemi thonë atëherë, valla kom harru. Qyre bre, Spota, spota i bre, thëshim, spota. Gjithë speciale, gjithë e veçantë. Po, po, gjithë. Në 88 një vit para se me lind unë. Para me një vit para ranës së murit të Berlinit. I vjen. Po, e kom një kangë muri Për- muri Berlinit, Berlinit, po, a? pasha zotin. Edhe që asaj kom rrimi knu. Po, merë, merë, mos vjen keq. A kon që kemi në aty këngëve të para që e pas e ke bërë jo? Ë, në bane, jo. Në banesë Kjo të është e treta ose e katërta. Okej. Ë, E para është ne jemi bukuria e dheut. Ja pas ke nisë patriotizëm. do Po, të thotë, po, ha. bre. Po, s'ke shpila, ke pas që shtini me Për knu zotin, këngë. po, a ke pa kur je fëmi, të shtin gjithmonë me knu këngë patriotike. Gjithë. E une doja me mësoj ke do për shote e Galicën e për, ma pas mësu edhe çiftelim, po e kom harru. A ke recitu këtu nëpër shkolla? Po, Po, a të ka qa marrë ai shqiptare. zanin, po që ta merr ke. Pa tjetër. Fitore, fitore, fitore. Ta jep këtë si një pesë që kishe, se ju punu. Me gjithë zotit. Sigur ajo, hape krahët e tru. Si, O, jo, vesh më s'ka zemra, të thonë. E tani prej kësaj banesës të vogël, Ke e kalu ke pas, banes, do të bëhemi milioner. milioner. Edhe që jemi bo kur. Çdo kesh të drejtë. Edhe që jemi bo. A jeni po milionera bile. Jo. Që kjo ka më shumë e mirë. E mirë Na është, e përdor mirë. tepër shumë. Unë na për- për ndryshe në shfaqje kom pas. Për me, a? Po, Ah, jo me po, Po, po. do të bëhemi milioner. Okej, do të Për bëjmë me. po. Qysh i këqyra Adelina? Tepër. a? Po, Adelina e din çdo çdo frem për mensh e din këto. Kur i sheh këto videot, ë, qa të vjen kështu në mene? A ke më shumë kujtime të mira në gjatë kohë? A, a e kanë kështu fëmijë që s'ke mujt me përjetu kështu shumë fëminin se e kanë shumë angazhume, a je kënaqur të e bëj Qyre, këto? për një me nuk kom, nuk kom mujt me shiu, se jom kone angazhume prej moshës 6 vjeç. Po. Jo, më fal, 5 vjeç e gjysë e kom pas emisionin tem të parë në radio, radio Vetë ke pas Prishtina në emision? atë kohë, po. Në çerdhe Pesë ke? Një herë kom recitu në radio, ma ne ma kam besu një emision, 5 Ty e gjysë, pesë hala vjeçare- pa shku në shkollë, 5 e gjysë. Jo, jo, A e nguna që të ma pak? Që tash Që më ka qenë një Pak ta vogël. goja, Që bre. tash Ta ma ke shumë se performu. kur. Sto në Top Channel, a? Top Channel është, po. Një fa show tem. Kjo e cilit vetë është e 2000-ës, a? A na i sa? Jo, Po. mas 2000-ës është. Mas 2002 ndoshta. Jo, jo, ma vonë. Ma vonë. E aj prap shëtitet vet Dora e vogël prap është ngrit A do ta shes edhe një kuti Ta o zemrën, çfarë teksti Turpe shikon Edhe hala ka. Mm, cila Edhe gjë hala e Hala, vogël. ka. ka, para menoj Cila jemi gjithë vogël. 2025-ta. A u kanë më ndryshe atëherë për, për kohën kur ke kënu, se u kanë më njerë mas luftës i bjen, apo? Po, Që kjo? po, Kënga. kjo është me njerë mas luftës. Uh, do sa ne kanë qenë ma mirë, do sa ne kanë qenë ma keq. E kom një përshtypje që na, si njerëz, kemi pas ma shumë njerëzi lëk që thojnë ma shumë humanitet, ma shumë dashni, ma shumë përkrahje njëri për tjetrin. Gja që që tash materializmi e ka hup. Po dhe se tashmë nuk ka E këngë, kom për si një ka farë- gjën e vogël, Ja, asnjë ja. këngë, Jo, asnjë këngë nuk ka. sikur Një se tik janë, për këto sene. Thash brënë Po. çfarë tekste ka Po, e tash, dim, a e po dim. Anën tjetër të sene janë shumë ma mirë, mos të flasim çka është ma mirë, jo E liria, pse po jo. ndodh pra që kë trend me një farë mënyre që nuk po dhezin këngë? A është në Unë e pyetje muj me teksti, ta- a është në pyetje muzika, a është në pyetje vetë karakteri, personazhi që e kënon, a çka? Unë e muj me ta elaboru ta ma në mënyrë filozofike, se jam, Po, jam nxënëse e shkollës muzikës edhe ato e shkëlqyeshme, po s'po du me ta ngarku emisionin me tema tona. po, okej. Gresa e ka pas, e ka pas një, ma, ma ka tregu në shumë mirë një histori, kur u kanë e vogël. Ë, se di e ke tregu ti Adelinës në herë? Që e kom Histori këcy, që ke këcy. Ho! Kam Çka, thana. çka, kallzom, kallzom? Po. kom këcy me këngë të cojna, po. Ëm, i kam edhe dhe foto, që kom këcy po. me barkun cullak, në lëshojsha kasetën, edhe janë e sha, ma ka E ke pas një babi babi, o mër mami. a Nuk është e që di shka- pse harxhon fjalë. Që kjo kana. Që që e din tekstin, more ma mirë se unë e Po, din po, tekstin. ma vonë kam e bo një quiz, unë e besoj që kam e të mujtë Gresa. Një quiz me këngët e tua. Për ndryshe, kënga Garant. Po. Mami babi, nuk e di pse harxhon fjalë, mundesh lirisht me umrol se unë e sonte kam e dal. Qëre more, se që, që to më rol, kërkush nuk ja qillon. Jo. E me të vërtet është ashtu. E vërtet është se është pak problem me Ore, arrok, po po. do të më ngu mirë këngë për m'ja u rrok. Ëm. Tepër konga e mirë, mu më ka pëlqy tepër, edhe në atë kohë normal unë s'kom guxu me këcy për dritares, po. Po ti qysh, më pëlqejke. Po s'kom guxu as unë veç, veç llafe jo në ato, po çfarë dalni për dritare që... Ama për ndryshe. Mona ti kish thy me kome, me dure, me... U kani, kani Nuk që i faj. me ke realizu më doket Negresa, edhe Negresa në diskutu është favoritja tjetër e jamja, që ke realizu në Frankfurt. Ah, me motora! Me motora! U Qyre kanë- qysh e din kjo, e. Po, po, po kallzoj. Krejti ka ditë para nuk, nuk e di këtë titullin, kur ja kallzoj të klipin E ta di po, qa më rëndë, kongën. ke kongën. Që mu më pëlqen, hajde shumë e Po, mora. kjo është një pikë Që- që kjo klipeve është të tepër. para. Që e shku për herë të para, 1996. a? Që, jo, s'është era e parë. Që kjo ma forta është që kjo RTSH që të prezanton. Silvana. Po, Silvana Braçe. Qyre, po është zotin. Midis. Midis Frankfurtit. E, qa o konë kjo për atë vakt me O, ditë. pse Po atë që ato dhe po thamë. Me qitë pamin me një, me një ndërtesë. Para Para çfarë ideje, në qatë kohë kanë si tash nuk i shkon e Tash po, tash s'është Jo, gjë, qa po. aty. Kjo është qesharake në këtë kohë, bre. Shumë ka më vështirë, edhe ka një farë basi tepër të mirë. Po s'ka bas mëre heq, po qa e ka Ah, Ja po, ja po. E ka kështu elektronik, e ka shumë të mirë. Mu krejt më pëlqen elektronik. Mu tepër më keshët kur i shoh që të Bre, vjetra ato. au. E pse se tash po të vrejsh si të Se kqyr, qesha, heq. qesh, jo, Po po e jo Qyrin e s'pi kamera, kqyr. për na. Prej fillimit nuk pi A në kqyr. qyr atë në gjamë. E, more bu. Jo, e pse? Sa herë i kanë këshyrë këta sy këto sene, ty i bo montazh ato në vetë. Jo, e mirë kisa, dhe na kërë përna A, emisionin tonë, montazh të Fek. marrë. Tani mos me kqyrim heq. Po duket pak se si kletë që Po me me kqyr. këshyrë masane. Veç viewsat për Hej, kqyr. për me e keni Refresh. siklet, jo me kqyr vetën, se Po, unë e kam unë tepër në- siklet. E, unë e kam. Unë kur si kqyr A vetën. sidomos e, me të shtëpisë në publik. A vjen kështu? Jo, jo, Me shumë jo, e s'janë kanë, unë për konsiderim vete e kam hiç. tepër siklet. Edhe këta e kanë traumë prej fëminis, që a dini kur i xhireshin darsmat, e tani kur vishin diasporës që qeshin kasetën, krejt musafir që vishin. Fiks. Edhe Tani është kishin problem. shumë qesh tash dal vullneti recitan. Kqyre, kqyre, po. Ah, Po, unë Kqyre, unë si debil të tara të mëzë. Të të lëpë të të sa, me do të qejs mrapa. Të ko... Do të qejs dy bomboniera që janë ka me dy Të të shtin Kasandrë. trauma. Me Kasandrë. Me Kasandrën që janë konë qëtu. Që Po, kam bre, tha me do qezë dhe me dy Po, bombonjera. edhe në të recitu vjershën. Fitoro, fitoro, veç ta disha, me shqiponje. Fluturove thellë në përkaltërsi. A Edhe vi gratis. Tani që bëjshin sene që bëjshin me dorë, atë një përshëndet që në ta në diasporë. Mirë përshëndetje, se kisha ta kur ta kqyrin, O, zot diqa. këtë katër kaseta që i kam. Ky s'o normal. Katër kaseta i kam unë tu dhe billau. Hajde unë që jam konë shtepër, kum, kum pas qef me këcy. Krejta për krejt dasmat, ja jam me një teze të këcy, vullneti. Kejti kena këto e topa. Kejti Po, dhe kena jo, jo, këto. jo, e kam unë më sanin. E, kejti Jo, kena nuk- Nuk traumat. më dalë pisajna. Kur lëshohet videokaseta. E kur u konë, kështu për herë të parë që e, të ka rej pak zemra për një djalë, se të ka pëlqy një djalë kështu. Vallaj që të duna me përmen valin, jo pse e kom burr Bre, pasha zotin jo. A, qaq- va, va. Po, Jo! Se hajde hajde më to! Ja, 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 ja. Le, le, le. Haj, ale. Mas 14 vjetë Ale. karrierë. Vale. Ajo, ajo thash, Ja, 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 Jo, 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 këto fore, jo. Ka zot drejt. në fillim, Ka zot në drejt. fillim i thash që sajna s'ja vlen me konin sinqert, që që qështu po më Të zajna O, që ka ma ka ndryshu, Okej, vali, ma ka po. ndryshu botën bre pasha zotin. Unë jam kon pis, a di që i thojmë pis, Po. pis. Pis njeri, jam kon e dashurume në vetë vetën, e dashurume në profesion. Qysh ta murë zemrën po është zotin. Pasha zotin kur qysh, që ajo po mdokët më ka pëlqy. Ish kur qysh, Si jap ke zore heq. Po. A, që aty, Qa ideja? kejt problemi është. Kur ti që je aty. star, tani krejt bën mas teje. Po, Kur qaj që s'bën heq, qaj. Vërtet. Qyre nuk ka që edhe m- kështu me më injoru, Jo, a e di, tamam. Jo, diçka. ta mam punë. Po e ka- A di, se ja, Së zbrava, së zbrava. ja kisha Si njerëzit me nzi, vetë. ja kisha nzi jetën të kish bo ato. Me Okej. provu me më nënçmua, diçka, haj, zotin na rujt. Po ashtu, a din, shumë i sjellshëm, shumë i mirë, po se ke ma fell, më kush je more ti mos me hi ma fell? Qyre, atë Qa krejt puna Kosova tina? se i fell me mu. Që Kosova? Le ti Kosova! Kosova me rrethine, me diaspore, me globe, me krejt! A, a e A di dhe ti? po du mu nalë tash se të një kongë tjetër. Ah. Aha. Kuku Ja, qka pa e e di një për, jo? për Shqipëni, apo? Jo. Jo, a? Amaneti. Kuku qa kom A hekun qëto e... qëto du me përcjell krejt, ama kur s'më bot bajat. Kush e kom këta aktorët, e që pa të gjithë? Unë e krejt i një. Po, se Që- kanë qenë akademi mandej. Bravo. Po. Kurs, që një. A, vap. E, a di që kjo kongë do me thonë mu më çmend. Çfarë hoxhe goj hapo. Faleminderit. Qitet vena që të qitet. Po haj. Pashuj? Pashuj? Pashuni? Qu gres, dheze, kalle, kalle, kalle. Kalle. Tamam. Tamam, mirë. Jasha! Hajde! Opa! Hajde! Super bomba. Ma kalon, ma kalon, ona, ty dhe amanete. Ma kalon, ma kalon, ona, ty dhe amanete. Duj me knu këtë fejen sonte, ty dhe me vullnete. Duj me knu këtë fejen sonte, ty dhe me vullnete. Ma kalon, ma kalon, ona, ty dhe amanete. Ma kalon, ma kalon, ona, ty dhe amanete. Me ju knu ma pijanëve sonte, e me kolle krejte. O me knu po djevën sonte, e me kolle krejte. Hajde, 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 Masane që u kënaqëm. Hypemi tavolinë. Po, si zakon. Ja. Po, dhe Shumë mirë bone. i Gresin si pëlqen një këngë tjetër. Po, dhe Shumë ka pas mirë. ndikim shumë të one. Po du me u knaq. Po shë dihet bre që je njeri pozitiv. Jetën, po du jetën me jetu. Mos u A, qa. po, jo, s'po gjona, që e? Këtë e kom bo për qefi ta. Po, valla. Po, valla. Po, vrehet. Tash kemi na kallëzu. Bash për qefi e kom O bo. që ka pas labia s'pa anijen. A dim bre që po. Që ti ishin herpes, Si herpes djathit, herpes ka- majtit. Një men si Që rëdhu, që në ujin. Edhe A ka në ujë për me shta, po? Po, po, Okej. po, po një me. Jo Sprite të kanë vullnet, pa lidhje. Të ja që punë një shkumbini me Sprite. Të boni pastan. Te i Jo mirë, bre, o qa kena hek me qëtë kongë bre me ja u E pse? kallzu një ndodhi në qëtë kongë. Qëtu ku kemi gjiru o konë hotel, e ofër qëti veni qëtu, o konë sauna. Unë e kom flokt ekstrem ka që urejla, si afrikant. Po. Për që ato si të shoj kur se si du. Edhe frizeri mi drejtoj ke flokt, taman nis ke gjirimi, ajo sauna lëshoj ke avull, ato puf! O do ishin fjallë. Lesh! Mune! Mas se cilit dubull i kena drejtu flokt. Unë e des mi pas flok kaqurrela. Shuj, shuj, shuj. Des, qëre, Jo, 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 edhe sot i jo, kum jo. bo kaqurrela. Une, Des, des une për po flok të kaqurrela. tregoj që nuk ka flok më të poshtër se kaqureli. E që të kangë një me për qefit tem e kom bo, edhe për qefin e shoqeve të mija. Po, loq, këse... Se këto s'na lejshin teksti bre është, po loq, du mu knaq, po s'len jeta shqiptari jetën fiks, tone me fiks, jetu bre, po. se vjen e ta Po du kqyre, jetën ta me jetu. analizone, ta shone, ta kritikone. Mi tho mirë bre babik, po pse s'merresh bre Po. me jetë tona? Bile pëlqen një A i ke pjesë qitë ku thu se tona në rinia e ka dyzem? vetëm një ilaç. Me vallëzu, me këcy, pak mu Me tranu. këndu pak mu Bash tranu. për mua. Po s'ka mëre jetë Se pa Gresa e ka vetëm një ilaç, që thonë, pa, jo rinia. s'ka, s'ka mëre jetë, s'ka jetë pa Është e rëndësishme liria. Nëpërmjet kësaj deklarate shpallim Kosovën shtet të pavarur dhe demokratik. Kur qajo është mo, qajo. E pas përfshi pak edhe në do këngë politike kështu në viteve të fundit. Po. Njënën e ke pas shumë të famshme, e ke pas me titullin Trend e di. Me Kosovën. po Me Kosovë luhet komor. Komor, Po. komor. Nëse nuk është edhe frikë kjo. A? Nuk është edhe frikë. Jo, a? Jo, jo, mati është. No, Mati, aty mati është, është, për shumë. mati, Po dhe, po. S'është vëthon, frikë. qatë Po. kohë ja pat nisë taman me, e pat e hyje edhe kështu në skenën politike, e Ja pa, Po, ne ka qëra, muzika. unë ja kom nis me nguc pak prej ushtërinë time, do ta bëj me Ibrahim Po. Rugovën, A, po, ajo kanë. se qëra, na e kemi jetu me të vërtet një realitet ku politika o kon pjesë e jetës. Ka hjesil politik, në shkollë politik, në familje politik, lajmet i ka ngu baba e nona ato në ditën e lume. Gjithkun e kemi pas politik. Po masa ne vjen të ardhë në shprehje ma shumë, na u ka imponu. Çështja E që tash imponon. është, apo luhet me Kosovën, komore? Çka me thonë o Vullnet, gjithë. Po më doket pej se ekziston Kosova, luhet kom orë me të. Edhe për disa ka politikë, gjithë ka më lutë komorë. Po. A ka mu bo ma mirë, a ka mu bo ma mirë. Hajtë se do të bëhet mirë në Kosovë. Kosovë, tani nuk u bë edhe bash mirë, tani mish u bë lirë. Tani u tash u bë shumë shtrajt, po u bë pak ma mirë. Ka shku në 5.89 euro kilogrami. A ke bë darsëm në me djalin ti? Kështu. Kemi bo një... një Jo, a janë me marrë, me të marrë me kere. Zvicër. Jo, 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 ashtu jo. Okej, s'pas ke bë darsëm. Vazhdo na next, të E, kon. Ajo na ka fundim do këta. Po, na ka fundin. A few moments later. Ti vesh një sanë Po. tash me bën që se ke bën. Ha. Një twerk me pas bën në dhjetave, Se veç ato e kanë kriju këtë të vetën. A ka bë, a ke Ka bë bo, twerk? moj qyre A? zemra, hajgore e ka bëna. Jo, Ja, Ja, nuk është twerk. Ja, Nuk është bash nuk është, nuk ka bash twerk. Ja, Yes, twerk, ja, është twerk nuk është ka. ajo kur vesh që dridhen isha të dyja. Po, Ah, qashtu. Se nuk Po. lëviz trupi. Kërkosh në botë ma mirë se unë nuk e bëm, po ju betona. Twerk, twerk, na. Po, Seriozisht. a. kejt bre ma ka bo që ky vali që ma boni, tha, a mun është veç një sen me rujt për mu, tha mos me da me tjerë. Thash, jo, Qa s'moj. është ajo twerk? Twerk, do të thonë twerk ti ban Që to tha, veç perum valit. për mu. Për na. Për ty jam unë mbretëresh, për ty dhe robëresh. Po, edhe... Edhe e rujte. Diqysh, e, diqysh, Val. Qa, a e kena qa tje? Val, a mun. A mun. A mun a me. ku, Dhe prua ku, di. kur të shesh qëtë intervist, e të merr vesh qa kum kallëzu. Çka s'kena In- fol? in- Çka Nëse s'kena in- kallëzu? Nëse do na e sen me hek, In- nuk muna me hek. I ndrohen, Po, se jo, si ti s'po që du, Se vendos. si jo, se vendos çka hek. s'po du, s'po du me hek kur gja. E, a vesh thash, nëse nëse Unë e vjen. me mujtë me shtu. A kina i sen me shtu që tojna për emisione Po. gjithë në fund. Mos keni harru na i sen. Qa ke, qa ki me na shtu diçka? Ta me menja kam kallat e këtë me pyetjet. Po mos harrun diçka dhe një. Pa din kur u gëzojsha, kur e bëjsha emisionin, kom pas 4 vjet emisionin tem, mas shumë të ju gëzojsha kur i visha ka fundi pyetjeve, se vetë i bëjsha normal, edhe ka fundi e disha që dy pyetje i kom të garantume. Po. Ë, çka mendoni në të ardhmen, ose cila është ardhmëria, ose cili është projekti juaj i ardhshëm, edhe fundi, a keni me shtu diçka? E, tash zakonisht i kom pas 20 pyetje. Edhe thëshë, o bre veç 18 kom i bo se dy të fundit i di. I di për me. Cili është projekti juaj i ardhshëm dhe e fundit, a keni diçka për të shtuar? Okej. Edhe unë kur që s'po du me shtu. Ne i pyetje e bë. Po, Verën pas kemi kall. po. Kena me pa dika, na kena me es ka. Nuk e kom qëre... l- e, Let's get things Falë clear. të gjitha. Ti pastrojnë asenet, ti Jo, pastrojnë... hajgore, po një kurgjo, po. Jo, sen. Kena me shku në detin po shem. Se kom dërmend me anis me knu klubeve poshtë e nalë se u liksi do me fjet me mu. Veç që... Veç me kall, me Na na i për spot, po detin, na valla. për pishina, na Na, për i- sene. na, me këtye, me u Më knaqe të po kështu, që shto, vlla. A kena më të po? Ë, Që që shto? po, Pak ma qartë, Pak, ma qartë, se me dime 25, Po, pak dhe. ma Qëre dhënë. loqk. Jo, bash Ku që po shto. do ma dhënë, Jo, po. be, kjo, kjo është Unë mas... mendoj se kjo është 2030. Kjo 2003 nëse Po, Jo, s'gaboj. po Po kjo 2030 është është kjo. 2030 me tonën. Jo, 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 be qartë, ma, ma, pak ma, ma qartë. A halo Mazi, a? Mazi. A. Okej. E presim pro Adelinën. Po, s'dyshoj. Edhe të falenderoj shumë, shumë, Po, shumë. s'do të na e knaq. Dorë. Shumë, Për e me? shumë, edhe Ani, kisha mos na nej. bo rrafsh. A, Unë ju thash, apo më thërë Po, më sani jo. Në Inshallah fakt, e knaq, në fakt, e ky si emision është çdo javë me Adelinën me mua dhe me Gresën. Emisioni më i ri. Emisioni ma i ri. Kur që mos di qa me bën montazh, di me ju një mu, Jo, qaq. 500 kanga sa i ki, 51 emisione më në mi ba. Gjore. Ej, faleminderit shumë. Faleminderit shumë Adelin, Dua. dhe sukseset me të Gres drejshme për me sa unë ma shumë. knaq, Faleminderit edhe shumë. ju uroj Bravo. çdo të mirë në jetë e në gjithçka. Shumë faleminderit.